mes agjimit të Teutës, një dashuri që nuk u lejohet të jetoj. Agjimi dhe Teuta ishin rritur në të njëjtën lagje. Fëmijëria i kishte lidhur me lojra, rinia me buzëqeshje, por zemrat i lidhi fati, kur u rritën e kuptuan se çdo gjë të ata përpusej. Fjalët, heshtjet, shikimet, madje edhe dhimbjet. Por jeta nuk i deshi bashkë. Familja e Teutës nuk e pranonte, agimin e shikonin si djalë të varfër, si dikë që nuk kishte të ardhme. Ndërsa në zemrën e Teutës, agjimi ishte ardhmja vetë. Ata takoshin fshehurazi në mbrëmje, në dritën e zbet të një ambë rrugë. Teuta i mbante duart e tij dhe i thoshte: edhe nëse kejt bota më kthehet kundër, mund ty nuk të nër. Agjimi buzëqeshte, por brenda ti dhimbja e grinte. Ai e dinte se një dit ajo mund të detyrohej të largohej. Dhe ajo ditë erdhi një natë. Teuta erdhi me lot syti dridheshin, zëri i qaj. Agim, më kanë fejuar kundër dëshirës time, nesër më largojnë prej këtu. Bota e agjimit u shemba, i nuk fliste, thjesht e shikonte si njeriun që i jepte frym, po ja merrnin nga duart. Teuta e përqafoi fort, sikur donte ta mbante gjithmonë ati. Ai ndieu trupin e saj të dridhej, zemrën që i rrit si e fer. Unë të dua, edhe nëse nuk të kem dorë, I tha ajo duke qarë. Aja fshiu lotët. unë do të dua, edhe kur të ke vdekur. Ajo iku atë natë pa kthyer kokën, sepse po ta kthente, nuk do kishte forcë të ndashte. Vitet kaluan, Teuta u martua me dikë që nuk e deshi, kur agimi mbeti vetëm. As një grua nuk mundi të zinte vendin e saj. Në çdo ditë lindje, ai linte në luren e vendit ku takoheshin dikur. Një ditë, Teuta u kthye në qytet, filloi të kërkonte. Agimin kur e gjeti, i u thyen gjunjët. Agjimi ishte në një varr të thjesht, me një lule të venitur, si për aty shkrue. Prita dikë që nuk e fajsova kur dhe e deshë, me i në frymën e fundit. Teutës ju mor frymara në gjunjë, me lotët që i binin mbi gurin e ftohtë. E preku emrin e ti me duar që i dridheshin. Jam vonë, por unë të desha gjithë jetën. Era e lehtë e mbrëmjes, si kur i fshiu faqet, si duart e ti dikur. Dhe aty, me shheshtje së varrezave, u duk si kur dashuria e tyre më në fund pushoi, por dhimbja mbeti përjetësisht.